Tingulli, fjala dhe zëri janë bërë bashkë për të na përcjellur problemin që njeriu ka me kohën në një performancë. Metronomi është simboli që ka zgjedhur të përcjellë ankthin e kohës, si në 1600-ën dhe sot, regjizorja Sonila Kapedani. Qenia njerëzore në raport me kohën është gjithmonë në vrapim. Për ta kapur atë, nuk arrin të eksplorojë të gjitha problematikat që kjo kohë mbart. Një brez që për mua është shumë e rëndësishme sot ta kujtoj për të gjithë njerëzit nëpërmjet artit, se si një brez e bën kalimin dhe ka një detyrë që t'i lërë gjëra atij brezit që vjen pas nesh. Kompozitori anglez Havergal Brian në 1600-ën, bazuar në poezinë e Shakespeare-it, krijoi një muzikë operistike mjaft të ndjerë, ku pasqyrohet vrapimi i kohës. Vokalisht kjo periudhë jetësohet nga Mariana Leka. Për mua është hera e parë dhe është një eksperiencë shumë e bukur. Gjithçka çfarë kalojmë në fundit do të mendojmë që jeta është një gëzim, jeta është hare. Muzika ndërthurret me poezinë William Blake-ut. Armela Demaj sjell kalimin e etapave të një vajze nga mosha pafajësisë deri në moshën e pjekurisë. Me fjalë të shkruara nga një autor, me muzikë të bërë për ato fjalë nga një autor tjetër, brenda një epoke të caktuar, ato sjellin sikur ne futemi dhe prekim pak nga atmosfera asaj kohe. Pjesa për të rikthyer të thëmëria, ke marrë diçka edhe nga vetja për ta vënë këtu? Sigurisht, gjithçka e kam marrë nga vetja. Po, duke marrë parasysh se si do ishte vetja ime në atë kohë. Mirë, që është shita. E vështirë si e mendon? Jo, jo. Të pëlqen dhe edhe po? Po. Të pëlqen dhe kjo veshje që po? Po. Pak e vështirë për të ecur me këtë. Po s'ken është mirë. Është mirë. Ndërkohë që për pianistën ka qenë më lehtë sjellja e kohës. Në momentin kur e mora vesh që do të kishte metronome, u gëzova se thash, pa të shikojmë njerë, sa bukur do të jetin aktorët, apo dhe këngëtarët me metronomin, se të ne jemi mësuar me metronomin. Ndërthurja e zhanreve bën që arti klasik të përçohet më lehtë te publiku. Kështu që ne po përpiqemi të tregojmë që këngëtari mund të lëvizë, këngëtari nuk ka vetëm pozicionimin klasik që jemi mësuar të shikojmë, që është afër pianos, por mund të duke kënduar njëkohësisht ta pushtoj skenën, të komunikoj jo nëpërmjet kësaj distance podiumi me publikun, por të jetë njëshme ta, t'ja u përcjelli zërin, tingujt, më afër tyre, që t'jetë më e kuptueshme gjithçka, mos të mbetet vetëm në formën e jashtme, po përmbajtja të shkoj. Çfar duam të themi, është shumë e rëndësishme. Mendoj se duhet të bëhen shumë më tepër koncerte, aktivitete të tilla, që janë më kollaj të kapshme, që gradualisht mësohen me këtë lloj muzike, edhe të vinë pastaj edhe tek opera, të vinë dhe ta kuptojnë dhe ta përjetojnë emocionin që t'jep opera. Në këtë lloj performancesh, publiku besoj se po edukohet, e kërkon, e pëlqen, e është dashamirës ndaj performancave ku ka muzikën, teatrin brenda, opera, operetat e vogla. Arti në Shqipëri bëhet me buxhete të vogla, ndaj realizuesit kanë përdorur elemente që të kenë domethënie në performancë.